Trashari, ju keni deklaruar se jeni të gatshëm me marrni përgjegjësi për postën e presidentit nëse ju kërkohet diçka e ngjashme. A keni pas deri më tash ndonjë kërkesë prej liderëve të partive politike për këtë postë? Përshëndetje, mirë se keni ardhur në Skënderaj. Unë kam thënë edhe në mendjumë të tjera që ne antarët e gjallë të familjes Jashari kemi të reguar në të kaluar dhe të në situatat e caktura që jemi të gatshëm, mundemi dhe kemi guxim të marrim vendimet për vendin. Këtë kemi edhe obligim dhe amanet dhe jemi gjakja atyre që ranë dhe sëllën këtë liri. Kështu që në qofë se vetëm vjen ai moment, do e merë një përgjigjen të gjithë. Të gjithë dhe ju mediat dhe shtetarë, nga ne si familje, po që për fat të keq, deri me tani, do të nga asë një subjekt politik nuk ka pas një bisedë tillë apo një takim në lidhje me postën e presidentit. Kështu që neve kemë kërku vazhdimisht, po kërkoj prapë, që spektri politik t'jen të matur, të kujdesshëm, tregojnë ka dishmeri në situatën cilën është Kosova, sepse Kosova nuk ka qenë asë një herë në krizë më të thellë që nga pas lufta, qoftë politikisht, qoftë ekonomikisht, po edhe në qoftë në gjuhën vlazrore, si shqiptarë që jemi, sepse edhe ashtu jemi pak me hijen, do të në hollim tim, dalim të gjithë, dafërt me zvete. Për shta për thamë edhe këtë fjallën edhe në aspektin vlazëror, nuk ka qenë kur ma keqë. Kështu që kemë shumë nevojë si shtetë, si popullë, spektri politik me të regu unitet me zvete dhe me dalë nga kjo krizë politike. Unë e kam thënë edhe ma herët, edhe në mendjumë e tjera, do të qeshtin e zgjedhjeve. Unë nuk mendoj që zgjedhjet do në mundësojnë zgjidhjen e kësoj situatën cilën jemi tani. Edhe në qovë se shkujmë në zgjidhje, prapë spektri politik duhet të ulen dhe të kenë konsenzus për ma orë të zgjidhja prezidentit. Kështu që sa dhe që vanohen, prapë veç është në damë të vendit. Kështu që... Kjo i bje që ju jeni të e prit një ftesë prej liderëve të partive politike për me diskuturat kësaj qështjes? Absolut që po, dhe që të ketë konsenzus të gjitha partive. Jo një pjesë, po një pjesë jo. Sepse edhe familja Jashari dhe gjitha familje dëshmorve nuk janë lodër me lujt kush do të qovë para dite, tjetëri pas dite, po duhet të kemi në tema tila, të kemi shumë seriozitet, shumë maturi, se qëfar po dojmë dhe ku do të shkojmë. Kosova ka shumë nevoj dhe edhe ne si familje dëshmorve dhe gjitha familje dëshmorve janë për me i pas institucionit tona të forta, sepse është derë shumë djerës, është dhonë shumë mund, shumë sakrificë, është derë shumë gjak për me gëzu këtë liri dhe me posë institucionet tona. E këta sëtë për inate personale, do të mësme mujtë me zgjidhë një president, është e papranushme. Po këtemi dhe njërë të posë të presidentit, ju keni deklaruar se jeni të gatë shumë që dikush për familje të e, a bukat bëhet fjallë për juve personalisht, apo për Zotin Murati, se emri tina është përmend në faktë të... Pa marë parasysh se kush do të qoftë, do të familje e Jashari është e gatshme, mundet, ka guxim, ka obligim për me sakrifiku edhe ne që ka jemi së të gjallë për këtë vend, do të që këtë vend me jesë për para. Qësh po ishini aktualisht politikan të në Kosovar, kërë edhim që pa shkuarje se ishë presidentit ta që në Hagë, e kemi pa që spekti politik brenda Kosovës, nuk është shumë i dak e për afruar për qëndrimet, për me dërgu. Për fatë kesh nuk kemi duke pa mirë, do të këtë që a diskutumë dhe një me tani, do të që nuk po kanë për afrimës vetës, po kanë unitet. Neve si familje vazhdimisht që nga pas lufta, duke i dit dhe duke i njoft, lidert e subjekte politike, kjo ka qenë arsyeja pse neve kemi kërku vazhdimisht që të ketë unitet mes tyre. Do të sepse ende kemi qështjet e hapura me okupatorin që kemi pas një shekull. Do të ende kemi qështjet hapura me Serbin.
kjo është arsyeja pse ne duhet me qenë shumë bashkum më zvetë.